unë gjithi i ditës. Edhe kur dolën nga lundra, ata e njohën më njëherë edhe u turën në përgjitha të vënde për eth, e dhunë të sidhin bishtetër ata që kishin keq, ati ku dë gjoni së është. Dhe ku do që vinte në fshatra ose në qytete ose në ara, vinin së murët në përtregje dhe i luteshin të preknin vetëm cepin e robës e ti dhe gjithsa e preknin shëroshin. Atere në blideshin të ka i farisejnë, njësa nga shkryesit që kishin ardhë nga Rizalemi, dhe kur panësit disa nga e ti hanim buk me duar të fliqura, të me thënë të pa i përfolën, sepse farisen dhe gjithë ju në moslafshin duar dhe në bryllë nuk kanë, se mbajnë në traditën e pleqve. Edhe kur këthen nga tregu në Mosulafshin nuk kanë, dhe shumë të tjera zakone, ka që kanë marë për të mbajtur si të lara kupash, enësh e të bakërta e shtretërish. Pasaj farisen e shkryësit e pësën, përse në tu nuk jetësin si pas fjalve që ka lëmë pleqtë, por me duar të pa lara handbook, Po a ju përgjigjë u tha atyre se mirë profetizoi Isaia, por ju hipokrit, siç është shkruar, ky popull me buzë më por zemra e tyre është e larg meje. Edhe kot më duke mësuar mësime porosi njerëzish, sepse keni lënë porosinë e Perëndis, e mbani fjalët që kanë lënë njerëzit, të lara enësh e kupash dhe bëni shumë të tjera të tilla si këto. Komenti u ngjillit. Të dashur më krishtin dhe miqtë të ungjillit, so lexuam nga ungjilli sipas Markut, kapitulli 6, vargu 54 deri në fund dhe nga kapitulli 7 vargu par deri në vargun e 8. Edhe kur dolën nga lundra, ata e njohën menjëherë dhe u turrën në përgjithë ato vende po rreth. E zon të sillnin mbi shtretër ata që kishin keq, aty ku dëgjoni se është. Dhe kudo që hynte në fshatra ose në qytete ose në ara, vinin së murmurën në portregje dhe i luteshin të preknin vetëm cepin e rrobës së tij dhe gjithsa e preknin shrosh. Pra, Zoti Jezu Krisht kishtë ardhur në breg të liqenit të Galiles dhe atje turma e një me njerë, pra kemi thënë dhe rëtjera që fa ma të ishte pra apur ku të gjitha ta që ndjeni nevoj për atë pra për të shëruar vetën e tyre nga sëmundjet edhe për të liruar nga lëngata dhe ndikimit e djajve, shkonin vet ose afronin të afërmit tek ai sepse e dinin që të gjithë ata që i do i kërkonin ndihmë do të shëroheshin. Dhe shikoni që sheshet ktheheshin në spitale të improvisuara dhe të gjithë njerëzit shtriheshin atje, pra flasim të smurët dhe kudo që hynte Zoti Krisht në fshat ose në qytet, ata siç dëgjojmë vinin të smurë në portregje dhe i luteshin të preknin vetëm cepin e robës e ti. Dhe gjisa e preknin shëroshin. Lëtën dalimi pak këtu. Pra, shikoni se edhe roba e Zotit Krisht kishte veti shëruese, Pa tjetër këtë nuk e kishte roba, pra në kuptimin e përmbajtës saj, por hirin që mbante roba e Zotit Jezu Krisht. Pra, dim që Zotit Jezu Krisht është përëndi dhe njeri, dhe në të banon përëndia plotësisht, dhe natyra ti njerëzore përqon hirin e përëndis, por edhe roba që qaj vishte ishin përquse të këti hiri. Dhe këtu në duhet të kuptojmë edhe veprimet që kanë misterit në kishën tonë ortodokse, quen mistere, sepse uh, në përmjet të veprimeve të dukshme dhe objekteve të dukshme, neve besojmë veprimin e pa të hirit të përëndis, i cili transmitohet e këne në përmjet këtyre objekteve ose veprimeve të dukshme që bëjmë priftërin. Kështu që në përmjet ujtë, që është material, transmitohet hiri i shpirti shenjë kura i bekohet, ose në përmjet misterit e fqelis, transmetohet hiri shërues në përmjet të vajt të shenjtruar, ose kur puthim kryqin e shenjt, ose e, kur puthim dhe nderojmë një ikon, ose dhe lipsanet e shenjtorve, sepse besojmë që këto gjera materiale të shenjtruara, pra të cilat janë caktuar që të shërbejnë në adhurimin që neve kemi për Perëndin, ato kthehen objekte të nderuara, të shenjtruara dhe transmetojnë këtë hir të Perëndisë. Ashtu si që e transmitonte edhe roba që preknin pra njerëzit dhe shëroshin, pra roba e Zotit. Prandaj të dashur më kryshin sa që ne vim në një kishë ortodokse, ne duhet jemi të kujdeshëm në ato që shikojmë, dëgjojmë dhe prekim, sepse një shikim i vëmëndshëm, një dëgjim serios, por dhe një prekim e nderim i objekteve të shenjta, pa tjetër transmeton të hirë shenjtë rus, sidomos kur kryen misteret në kishën tonë ortodokse. Flasim për kapitullin 7, vargu 1 ku na thuhet: Atëherë mblidhen tek ai farisejt dhe disa nga shkruesit që kishin ardhur nga Jeruzalemi. Patjetër që afër Zotit Jezu Krisht nuk vinin vetëm njerëz të cilët kishin nevoja për të shëruar nga sëmundja dhe lëngata për veten e tyre ose për të afërmin, ashtu si shtanë për para, por kishë në ardhur edhe farisejnë edhe shkrusit, të cilët ishin disa njerë që kishën kryuar një klas Dhe me thënë, klasa atyre njërës që si pas tyre ishin më të besuari të këpërëndia, ata që e njinin e, e zbatonin ligjin me përpikmeri dhe mund të temi se këshin kryuar një elit që këshin darë veten nga populli i thjesht. Edhe këta këshin ardhur për të parë Zotin Jezu Krisht, por si që shikoj më vonë, jo thjesht nga që këshin nevoj që të prekeshin për ati, por ta shikojnë atëm me sy kritik për ata gjeni në gabim, dhe ta akuzonin si shkelës të ligjit. Dhe vargu dy nga thot edhe kure pan se disa nga nëzëz e ti hanim buk me duart fliqero do me thënë të palara i përfolën. Sepse farisen dhe ju denë në mos lafshin duart dhe në bryll nuk kanë se mbajnë traditat e pleqin Edhe kur kthehen nga tregu, në mos lafshin nuk kanë dhe shumë të tjera zakone ka që kanë marrë për të mbajtur, si të lara kupash, enësht e të bakërtash e shtretrish. Pra, farisejt kishin krijuar mund të themi jo vetëm këtë mendim egoist për veten, por kishin krijuar edhe shumë tradita, të cilat i kishin pleksur me e, ligjin që Zoti i kishte dhënë Mojsiut, me ato tradita të drejta që zbatonte populli i Izraelit, por këta kishin nxjerr edhe traditat e tyre dhe e, mund të themi këto e kishin dobësuar veprimin e ligjit dhe ursin që jetë e ligji, aqë më tepër dhe çonin edhe në rrugë të gabuar. Dhe mund të themi se këta njerëz kishin nxjerr shumë nga këto zakone, larjesh duash ose larjesh objekte të ndryshme, thjesht me mendimin se kjo e pastron njeriu nga ndotja pra nga ndotja shpirtërore. Dhe aq më tepër këto i kishin bër uh, ligje dhe kanone, pra rregulla dhe ja impononin njerëzit dhe njerëzit nga padia duke besuar në pamjen e jashtme të këtyre njerëzve duke besuar në atë pompozitetin e tyre, ata i zbatonin këto rregulla dhe në farë mënyre njerëzit më tepër ishin kthyer në anë rituale, pra duke zbatuar këto rregulla të plegjve dhe fariseve, pra të skripve, sesa të zbatonin frymën e, e ligjit që Zoti kishte dhënë Mosiut. Dhe kështu bëshin skandal dhe pengesë që popullit të mësoje me vërtet. dhe, ja të vërtetë. Dhe jaku ku na tregojnë në vargun 5. Pastaj farisejt e shkryesit e pyesin, përse në e tu nuk jetësën si pas që ka lëmë plejtë, por me duart palara hanë bukë. Pra, shikojmë që farisejnë kishë në ardhur për të parë me sy kritik veprimet e zoti dhe të në zënësve, dhe aku gjetën si pas tyre diçka por të përfolur zoti dhe në sepse ata hanin me duart palara. Bëjtë fjalë që këtu nuk është tjesë ata nuk lanë duart, por nuk bënin atë ritual të pastrimit të larjes e duarve nga bryli e posht e diçka tjetër. Pra, gjërat ata i shikonin në mënyrë si përfajsore dhe kjo të regonte cinizmin e tyre dhe marzin e tyre. Por, a ju përgjith, e u tha tyre se mirë profetizoj sa ija për ju hipokrit si që shkruar. Ky popull me buz më ndëron, po zëmër tyre është larg meje. Dhe kotë më duke mësuar mësime porosish njerëzish. Pra, Zotë Jezu Krisht nuk ndaloj të dialogoj me ata, por i tregoj ë fjalën e profetit Isaia. Profeti Isaia kemi thënë që është një profet i cili ka folur fjalën e Zotit, vërtetën e Zotit 7 shekuj para se të vinte Zoti Krisht, pra 700 vjet përpara Krishtit, dhe profetët nuk ishin thjesht ata njerëz që thoshin në të ardhmen, por thoshin të vërtetën dhe ishin ata që të frymëzuar nga Shpirti i Shenjtë e interpretonin saktë frymën e ligjit, pra gjithë përmbajtjen e ligjit. Dhe ja profeti Isaia, i thot bashkombazëve të vet, por të gjitha atyre që ndjekin të njëjtat rituale se populli nderon me buz perëndin, pra thjesht i bën këto në mënyrë rituale si përfaqësore, kurse me zemrën e tyre është largë të larg prej me. Të dashur më krishtin shpeshherë ne biem në të njëjtën gabim si çran skripët dhe farisejt, por dhe populli që nga padia thjesht kryejn disa rituale formale. Uh, Ndo njerë jemi interesuar për të ndjekur zakone dhe mësime njerëzish, të cira nuk jam fare uh, lidhje me traditën e kishës son orthodoxe, aqë më tepër me mësimin e zotit dhe ta posëve, po janë gjerat të mësuar nga njerëzit, pra nga paditoria tyre, dhe shpesherë këto bëhen, bëhen e, uh, standarte më të forta e, uh, se sa ligji dhe porosit e zotit. Dhe du dimi gje që Tek zotin e nuk thjesht me buzë ose me mëndje, pra thjesht duke dhe në disa fjalë pa parësue ose të mësuara për mëndjë, por tek zotin e shkojmë me zëmër. Gjitha lutjet dhe gjitha shërbesa që të bëjmë në kishën orthodoxe është që neve të prekemi në zemër dhe të hapim portat e zemrës. Një pjesë një të të tot, në pjesë tjetër të shkrimit shenjë thotë biri im un dua zemrën tënde. Pra, ne dua ta duam Zotin jo thjesht uh, vetëm me mendje dhe me buzë, por me zemër, me shpirt, me gjithë fuqin tonë. Pra, me zemër ku flasim me të gjithë thelbin e qenies tonë. Atëre vërtet ne jemi besimtar dhe kemi një marrëdhënie të drejtë me Perëndin. Por nëse kjo mbetet thjesht vetëm në disa rituale që shpeshherë janë porosira njerëzit dhe pa kuptim, atëherë ne kemi një hipokrizi shpirtërore. Dhe shpeshherë ne do në gabime si shan dhe skripa dhe farisejt që arritën deri aty sa akuzonin Zotin si shkelës të ligjit, akuzonin dhe nxënësit e tij. Dhe Zoti ju tregon, sepse keni lënë porosin e Perëndis, e mbani fjalët që ka lënë njerëzit të lara e nësh e kupër dhe bëni shumë gjëra të tjela si këto. Pra, duhet jemi të kujdeshëm, thjesht mos të ndërtojmë besimin tonë Në porosira të mësuar nga njerëzit, pavarësisht se këta njerëz mund të jenë njerëz shumë të afërtan, por duhet të kuptojmë një gjë, se mësimi i drejtë dhe i vërtet për Zotin nuk merret thjesht nga gojet e njerëzve, por merret nga vet goja e Zotit Jezu Krisht, i cili na i ka lënë fjalët e tij në Ungjillin e Shenjtë, merret nga mësimi i kishës, që është mësimi apostolik dhe merret nga të gjithë ato mësime që na kanë lënë etrit e kishës. Dhe a kjo është tradita që ne duhet të batojmë, tradita e vërtet që nuk është tjeshtë porosi njerëzish, por është e frimëzuar nga hiri shpirtishejnë dhe të gjitha to që na mëson kisha dhe gjitha to që ne shikojmë dhe bënë kishë, kanë një qëllim që neve tiafrojmi Zotit me zëmër dhe jo vetëm me buzë. dëgjuat komentin e Ungjillit